Po flasim për një ekspozit, fatkesesh nuk mujta me qenë mëram, po nuk do të thotë që në det vetarme, sepse ajo do të vazhdoj për disa muaj, po besoj në galerinë e Ministrisë Kulturës. Qushke atmosfera mëram? Është shumë e mirë, edhe ishte jashtëzakonisht të madhe prezenca e mediave, por edhe e artistëve të shumë që i ka vendi. Në fakt, zonin Valbona Xherka, ndoshta nuk e shohim shpesh në televizione duke folur për punën e saj, sepse asaj as pak nuk i pëlqen kur ajo flet vetë për punën e saj, por kur kritikët flasin. Njësoj ndodhi edhe kësaj herë, ajo nuk dëshiroi që të prononcoj, por u prononcua kuratorja e cila u përkujdes për gjithë ekspozitën. Si që dim, zona zoni... I kemi edhe pamjet, në që se bën, i kemi edhe, po, që këto dhe pamjet. E tapericave, të cilat ajo i pëlqen shumë, dhe si që dim, tapericat vazhdojnë të punohen në treva të ndryshme, dhe... Po, shumë pak, shumë të rola. Po, shumë pak, por gjithsesi janë aktive. Sidomos nëse nuk a bëjnë nga zonat e Rugovës, Rugovës, Hasit, Upikresht. Zakonisht në këtë pjesën e Dugagjinit. Po, ta themi më mirë, në rrafshin e Dugagjinit. Dhe edhim që marrin shumë ko, pikrisht edhe ekspozitën e ka tituluar shtektime, nga se nuk mund është të punosh vazhdimisht, është një lodhi shumë e madhe dhe ka punuar muaj, për shembull një muaj ka punuar më pas është ndërprerje derisa e ka finalizuar. Por një gjë e mirë ishte që, në fakt të gjitha ishin të mira, që aty kishte edhe piktura. Po, nuk, mi bërsh dizema, a? Nuk ullën anë ashas pikturat e saj të mrekullueshme, dhe më të vërtet unë ndjeva shumë mirë që edhe unë isha pjesë e kësaj ngjarje. Në fakt, kjo në galerinë e Ministrisë së Kulturës është bërë në vazhdimësinë në kuadër të festimit të 16 vjetorit të pavarësisë së Kosovës, 26 vjetorin e OPP-s UÇK-s dhe 25 vjetorin e çlirimit të vendit tonë. Kështu që e ndjekim një deklaratë të Vesës, Vesa Saçiu. Vesa Saçiu. Ekspozita bërbohet prej fuaja krejt cikleve të artistës. Ka punime të cilat nuk janë ekspozu prej 1978-78-s, pra është një farë loje dhe një farë dialogu mes veprave të krejt cikleve të soja, mirë po ma prominente janë cikli rukëtim, apo edhe migrim, branda edhe titulli ekspozitës është shtektime, e cila shfaqet më shumë të në tapiseri dhe në të tapiserit abstrakte të vijave. Këto e në të figurojnë masë shumë të në ekspozitë dhe mendoj që është cikli ma prominent i opusit të sojnë. Nuk janë vetëm tapiricat, ka edhe piktura, apo jo? Po, ka edhe piktura, me qenë se Valbona është ma shumë njohët me tapiseri, po ajo asë njerë se ka lonë pikturën, ka vazhdu me pikturë një kësësht dhe unë e po është transishme që ti ekspozone dhe piktura që dhaj aspekt i opusit të sojt jetë i dukshë. Ishte Vesa, edhe Vesa në shumë rrallë, po dhe zonjë Valbona shumë rrallë, se edhe Vesa është rrallë që shumë edhe me deklarata, bërësa edhe e, ka një hezitan kështë në rrallë se caktume. E vërtet, por jo që të refuzon ty. Dhe ne ishim ata të parët, cilit përmes një lidi direkte, kumtuam lajmin për ekspozitin e zonjës Valbona. Do të kujtuar që zonja Valbona është gruaja e parë në generatën e parë që ka diplomuar në Akademinë e Arteve në Universitetin e Prishtinës, më pas ka vazhduar shkollimin në Beograd. Si të qoftë, aty takuam edhe një piktor, Arveni Drizi, i cili ishte pikrisht pjesa asaj generate dhe dha shumë informacione të mira dhe i pëlqeu shumë puna që ka bërë Valbona, por pa anashkaluar zake prej flukajt që nuk mungon asisi kur bët fjallë për kolegët e soja. Në fakt, mi lotë mendoj që artistët janë ata që më bështesin mësë shumë të njëri tjetërin. A me ndonjë soj ti, si sa profesionet e tjera? Duhet me të adhonat përgjigjen e njëjtë. Qysh më dha dhe ti mu? Po, abstenon. Okej, kjo është mendimi që ndroj pas. Por, ndoshta, do i shojmë bashkë dhe qëpar kanë menduar kolegët e sojmë dhe saktësisht. Ajde. Normal që po më përqenë shumë të kuzita, edhe jo me lumë të që më riva me pa vala, një mike mirë e i një.
që dujtë prej guasës edhe vendosi me pas ekspozit. Dhe edhe që ftun me pas ekspozit. Është një generatë e tërë, e grave, artiste, e cila një familjurë nuk ka mujtë me shpërthy në këto kona, sepse ka edhe shumë të ri, edhe shumë të reja, të si atjo fantastik. Edhe që dojnë me zonë hapsine, e disa për kësaj generatë, generatësine, që jënë artista, nuk kanë dalë fort në sipërfaqe. Edhe mërë mirë që Valbona manë fund, filloj me thy atë mur, atë guas, edhe me dalë. Është krasit të jem në këtë ekspozit shumë atraktive sonte, duke i përuruar Valbona Zherkën, autoren dhe kuratoren Vesa Saçiun, që me bashkëpunimin e tyre natyrisht që na ka sillën këtë galeri, këtë hapësirë, diçka që është puç edhe në kohë, domethënë kohë të ndryshme i kanë bërë këtë kohë, sepse Valbona përveç tapiserisë ka punuar gjithmonë edhe punë tjera, nuk ka paraqit shumë në publik, mirë po arti asnjëherë nuk u. Në Valbonën jemi gjenerata e parë e fakultetit të artit, që besoj që krenohëm me atë që jemi ajo gjenerat, kur ajo gjenerat i këna pas edhe njëkosisht, i këna pas profesor të matë mirë që i ka pas vënjerë Kosova, Mustin Muliqi, Recep Peri, e shumë të tjerë, edhe kam knatësi që Valbonia edhe në këtë kohë ka shpërthy jo vetëm me piktura, por edhe me tapiseri. Ndorën zajrën e tash edhe ma shumë me tapiseri, por edhe tapiseria, edhe koloriti tapiseri po përpudhët edhe me koncete edhe me ngjyrat edhe piktura e sajna. Oshë një pikturë, një ekspozit që mu po më pëlqen, asaj dëshoj sukses, i dëshoj krimtari edhe ma të tjeshme Valbonës. Dime për ekspozitën në zonjës Valbona, dhere kur? Gjërë më 30 mars, të këti muaj, sigurisht. Jëtë muaj tjetër, sot 29 është, vit i bresht. Zdip se me ndoha që është. Po, në thash, në tregova diçka që për me liber, s'po së mguve, Albion. Faleminderit shumë edhe ty. Edhe ty. O shkua për rubrikën Faun, e kemi këtu kërë.